Kalojmë tani tek receta tjetër, sepse dhe koha fluturon. E receta tjetër. Sillim produkte dhe ndërkohë pres një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Kë kemi në linjë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Kush jeni? Ju lutem ngrieni pak zërin që të dëgjojmë më qartë. Përshëndetje. Unë jam Vika nga Korça. Faleminderit që telefonon. Niki, po? Më duke se është e kundër taj asaj që tha ajo zonja. Albana të ndërprej për më tepër dhe më shpesh. E, filluam tani. Unë ju falenderoj që të pyjave. Po të rëndzika, po të rëndzika, e dashur më dëgjo pak. Për gati me të fantastike që bën Albana. Po. Faleminderit. Për Albana, vetëm një diçka. Sikur, para disa emisionesh, se unë nuk ju ndjek dot çdo ditë. Po. Pasi bëjeti në mëngjesit në këto ora. Po shikoja recetën e bukvales. Po. Ashtu, dëgjoj Albana. Bukvalja zhiret me ujë të nxehtë me miell pak trip. Pastaj ndahet në kulaçka, jo shumë të vogla, po të mesme. Hyet tepsia me vaj dhe hapen të gjitha të nxehta, siç është së brumi i nxehtë, hapen pejt të trasha, jo shumë të holla. Oh. Edhe ndahet me lyrë me njëra tjetrën. Pastaj futet piqet dhe në fund dërmohet e gjitha me seqer. Kjo është bukvalja e Korçës. Atëherë? Dhe unë e kam bërë për dasmën e vajzës, nuk e kam bërë vetë, ma ka bërë një zonjë me moshuar, edhe i kam parë dhe prandaj e kisha kështu, sa shumë datë të njaroj me vajzës. Goca të trashëgohet, të lumturohet. Je. Me gjitha të ti je njështi për guzhim. Ra, është alemderi. E vlerësoj kritikën dhe zhë kompliment që ju bëni. Shiko tani, unë ju thoni ndërryj, po do ndërryj dhe unë pak këtu, se nuk e dim duke se s'na ke ndjekur deri në fund. Se e kemi sqaruar këtë pjesën e gatimit të bukvales, e kemi sqaruar që janë disa mënyra të përgatitjes. Kjo në varësi të zonave, për zonën që për zonën nga vje dhe unë, është duhura. Po, edhe me bukë, bukvale quhet, edhe me bukë, po bukvalja për Korçën kjo është. Kjo është. Edhe Albana e shpjeguam dhe atë ditë se patëm dhe një telefonat nga një zotëri edhe nga zonjat të tjera të cilat më bëhet shumë qefi që zonja nga qytetet të ndryshme ndërryjnë dhe thotë jo e jo na e Korçës është në këtë formë, e veriut është tjetër. Krahinore. Pa tjetër. Pra unë nuk gatuaj këtu as për Korçën veçanti, as për Skraparin në veçanti, as për Shqiprinë e Mesme, pra gatuaj gatime të çdo krahine që unë shpesh herë gjatë sezonit i sjell në mënyra të ndryshme që çdo anvis, nëse ka parë emisionet, nëse ka para emisionet, di dhe thot që kjo është e Korçës, kjo është, me gjitha atë të falenderoj shumë, po sa të trashëgohet. Tani, zonjë, edhe ma mima ashtu si që the ti e gatuan, kështu që unë du t'ja thoi Albanës që shiko se e Korçës është kështu. Falenderoj shumë, të përqafoj, falemderit. Shumë falemderit. Ditë të mbarë paqë. Ditë të mbarë, ditë të mbarë, falemderit shumë. Kemi tjetër telefonat apo kalojmë të receta? Apo e mirë presim? Kemi hapur fronte. Jemi me të dyja, fronte. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, kush jeni? Përshëndetje, ju përshëndetje të dyjave. Faleminderit. Albanës e lumshin dorë për të gjitha tonë. Jo, unë me origini jam nga Fieri. Rëtë bukën dalë, si sa u e zonja në Korçë. Dhe ne ashtu e bëjmë, po nuk e fusim prapë në furë, si e fusë e, po. Në miell misri, ujtë në zetë kripë, e pjekim në sarsh, dikur që pikin e në tëma. Edhe pasaj e ndajmë që posë vazhoda, dhe e bëjmë me djasë, me djasë e me gjerë, dhe e së bëjmë këshu kokodache, e sashim me kërishim. Po, kokodache, po. Dhe e hanë një që shumë njëra. Unë sugjeroj një ditë që Albana të sjellë të gjitha llojet e bukvaleve nga veri u deri në jug. Edhe dije për çakamak, që e thotë. Kaçamak. Kaçamak. Kaçamak, bagërdaj, një mjë e misri të verë, të ashtë. Arapash. Arapash. Êshtë jugu, arapash e ka jugu. Nga fjeri që s'ke bërë më një gatim të fjerit. Po ja, do vitë të fjerit dhe këta boj atyre. Ashtë dhe në ne luk dhe me ndyrë. Ja në thua një recet tipike fjerake. Po ja, këto janë tipike fjerake. Qo e arapashit. Bukvalen, tjetër? Bukvale, do me mështërën të vjetër të gjusheve dona. Po, këto i përmëndëm, po tjetër? Tjetër, të vitërin është përsheshi, që është tipike, e thëjtë. Me rosnica e ka fjeri, po. Jo rosnica si veni ju nga antë e Korçës,
Po, të qasit, erosiza të qasit. Të qasit, po. Ato me miele dhe me vez që i pjek në qas në tigan. Po, e përdorë fjeri. Edhe po me qum e përdorë fjeri. Aha. Bukur. Po, që ke gatuar e dashur? Vyret me, i shmeri, thëmë, nga fjeri. I shmeri, po. Me petë pjeka me qumësht, dhe ajo është karakteristike e fjeri që e bëjmë të rëtë pashk. Po, e vërtet, e vërtet, e dija dhe këtë recet. Më thuaj, po sot, qëfar ke gatuar? Më thuaj në që kërë recetën e ditës të ndër? Unë, sot, dhe vej spesat të mbushra. Spesat të mbushra? Pak mishë të grirë, po. Të lunë shumë, pak mishë të grirë me ato erzat me... Ja, me mishë të bizë atë dhej, se buri ime do me mishë të grirë. Unë vete përqede pa mishë të grirë, do të jetë pak mishë të grirë. A e mirë, në regullë, bukur fort. Në përqafojmë, të urem vetë Tani dhe letë kalojmë pak të kreceta dhe nëse kemi telefonat sërisht e mirpresim, t'i lëmë apsirën dhe kohën edhe mundësin të tjerve, po pas kemi gogja sot, pas qënë keni në shpi sot, mirë mëgjes. Kreceta dhe nëse kemi telefonat sërisht. Mirë mëgjes, nga dhe gjoni nga telefoni. Mirë mëngjes. Tjani e? Nga telefoni e dëgjoj. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë, Ani, si ke qënë sot ti? Ju temë të kise tjire. Sot, në sotit, Ani, kam që kur që këdoja të lidesha dhe nuk lidesha, dhe se kise shumë telefonat. Po, në thunë që kemi një fluks sot, një fluks telefonatash, si duke të ambisat janë në shpika mërë ato pazaret, ka fillun do shta dhe vapa dhe janë duke në ndjekur. Ani, në dërgjo... Po, ju një ëngjë, po ju shpjuste me, ju i sem të gjitha atyre që morën, Ani, për gatime. Faleminderit shumë e dashur. Shiko pak, në ndish pak për këtë recetën se do të pëlqej shumë. Në falë pak, i them fshatë e zanat, për zdo gjë. Po mirë, se pa tjetër që është shprej e huë, vjetër shumë dhe që shkonë dhe na udoj që dhe gjajpi dhe do vendosin. Më duhet e ti, më duhet, pra ndaj dhe lash që të ketë pak në gjyrë. Ani, në ndisht e kjo receta se do të pëlqej shumë, më beso. Në ndisht dhe i në fund, edhe në ditët në vazhdim na jep versionin tonë, se ti e ajo kritikja që në ndikë për dit dhe na jep nga një vlerësim. Mirë mëngjes, kush është tjetër në linjë? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, si. Mirë mëngjes. Kushe disa erë ke provuar më raft pika? Që në mëngjes? Amon. Amon. Cila recet të pëlqeu më shumë? E dashur zana. Amon. Sa e zbukuroni ate. Ate guzhje një birja. Shpresojmë, po mos në e bëni kaj shumë qefin. Po, se ku në atëm e një gjithë të padurë. Kam qenë veta, t'ju kam ta vetë. Ke par me ata sy. E me kam shpres, di prapa ty me ato të mërëgjmet. Që kemi ti? A, me ato gabzernat, plonësat. Të përqafoj me dashur, të përqafoj me dhe... A, ma në rëmë, ju pup fort. Edhe ne. Gjithashtu edhe ne, faleminderit shumë. Ajde, dur tarta, Albana. Rof, faleminderit, shumë faleminderit. Shumë faleminderit, i urojmë një ditë të bukur. Mësë patat e në batës? Tani? Pra, kalojmë një recet të Shqipërisë mesme. Ate a bëj pak qefin unë edhe anvisave Shqipërisë mesme? Ate rëskuqim djathin e barë dhe kemi lyre këshu me miel misri, me miel nisrimët. Me qëfar të doni ju? Dhe kemi skuqur. Qëfar keni ju në shpi? Me këtë shtresën që zë nga skuqja. Pa tjetër, do t'ja usharoj. Kur djathi është i butë, sepse këj quet djathi butë, është që unë kam vendosur, nuk kemë banë mirë shtresën e mjelit. Dhe pse ju e pa që unë e kisha vendosur në letrë guzhine, por nuk kemë banë mirë. Shumë mirë mund t'a vendosni dhe me djathë ka qkaval. Shumë mirë. Për t'i dhënë, këtë shije ekstra të veçantë, unë vendosa djathin. Sepse jo unë, të përshu është receta, do t'a largoj pak më tutje. Këtë fërgesa me djathë. Po gatuajmë këtë fërges t'ilën e përmënda dhe pak më herët, fërges me djathë të bardhë, do t'i lëdoj produktet. Pa tjetër. Kemi skuqur vetëm djathin, tani të këtu e kemi lënë punën. Produktet e tjera që nga duen janë arat, miel, misri, pudra, pra kemi djathin që skuqëm, miel misri, miel gruri,
2 lugë gjele, 2 thelpin hudër, 2 lugë gjele vajulliri, 2 lugë gjele gjalp, 2 lugë gjele arra, 2 gota uj, kri, piperizi, piperikuq. Një dysh për para, të gjitha janë në të njëtën gramator, me nga 2 lugë gjele se cilin produkt. Shtoj dhe pjesën tjetër këtu. Nëse ju keni më tej për antarë, shtojni, bëjni katër. Zbutjen, shtoj, mjelin e misrit, si kurse dhe mjelin e grurit, të dyja bashk. Në këtë ftere që kemi këtu, me që jemi në përshtatje të kësaj recete, fillojmë e përzijem, avash, avash, kam dhe copëzat e djathit pakun këtu, që duat t'i jap atë shien ekstra të veçantë, shiko deri sa unë t'i jap një ngjyrë, jo vetëm një ngjyrë t'i jap, sepse duke e dhe ngjyrën, ikën dhe era e mjelitë, pra ndaj është ajo ka urdisja e mirë. Pa, edhe kjo era që lëshohet pastaj, përveç se largohet era e mjelit, vjen era e pjekjes e mjelit. Tu e kuptojmë ne, këtu e kuptojmë që është gati, vajmë bimorë. Pra, si që patë bëra këtë zbutjen. Ja. E përzije mirë, mirë, avash, avash, a mi këtë lutem, shumë mirë mund të marim pak. Diri sa të kryojt një lojë si shkume aty brënda nga... Blendin ose i kalim e thikë. I kalim e thikë. Na, që t'i kryim pak, se dy lukë gjela nga duhet. I kalim e thikë tu, ja. Do të shtoj. Uin. Dikur kjo recet ishte shumë, kishe shumë përdorim në familje tona, shumë përdorim. Sepse ishin ato recetat ekonomike që në ndishtin. Pa tjetër që unë vinë nga një mikë qytetesh, po baza ime kërësorë është Shqipëria e mesme, nga baba, thë unë jam gocë babës, nga nona jam beskra pari. Ti ke prekur paka shumë gjithë hartën. Baza dhe për vetë... Ne mbiemrin që mbartim, e mbartim nga babaj, të shti. Mos flasim që farë duane. Po flasë për recetat unë, po flasë për recetat që ke prekur. Kjo është një recet që vërtet janë recetat që unë i kam më për zemër. Që i kam më për zemër. Sepse me këto jemi rritur. Me këto jemi rritur. Kemi par gjyshin, kemi par babalarët, që me faqore në rakis. Dakord, po në nënë kemi par ku gatuan, ama. Po dhe nëna të shkoj mas fjës burit, ose të shkoj në basë shies të burit dhe në basë traditës të saj familjare. Që që nuk e di ty në basët ka gatuar dhe babaj. Po, jashtë masi. Babaj në dikur ka qënë, kur ishte i vogël, sepse ne kemi shumë problem të pranojmë varfërin. Dhe unë e them gjithmonë varfëria ka qënë gjëndje ekonomike. Dhe kur ishte i vogël, pa tjetër, punon të shegert dikur të shef destani. Një ndur të parët. Një ndur të parët që kishte restorantin e vetë. Dhe falë punës, merej, me guzhinën, si kurse merej dhe me edukimin tonë, sepse nëna punon të shumë morë, punon të shumë morë, punon të 16 orë atere në mjekësia ka pasur një ditë punë, dy ditë pushim atere, kur punonin 16 orë. Që kështu, babaj ti mi kishte rënë për hise? Që edhe ato ditë që mungon të bashkërët e të gatuan të. Mirë, atere, u bë kjo masa gati? Kjo masa është bërë gati, unë do të shtoj. Arat, pa tjetër, të shtoj pakës fare, pak fare piper e shikoni, shumë pak piper e të shtoj, si kurse. Kemi edhe, këtë mazë të shtojmë të këdjathë, do vendosit dhe në furë më pas. Pa tjetër që të vendosim në furë, ja. Një prekje të letë, që kam piper të kuqë dhe piper farza të piper i djekës. Shumë mirë do bëhet kjo tretja e duhur, e qullit. Të iri sa të bëhet një mas shumë kremoze. Mbulojmë djathin tani që kemi skuqur. O, Niki. Ja, ma jep mua lugën që të marrë gjithë masën. Se nuk lëm asë një gram. Kaqë. Shumë mirë. Të shumë është. Ne po të duam. Ne po të duam, shumë mirë, mund të shtojmë edhe një kokër vezë. Aty të kë rakja? Jo të rakja, jo. Të kë rakja e mjellit brënda? Skuqim vezën, më pas skuqim djathin, sepse për arsye ekonomike, mund të bëjmë me vezë, mund të bëjmë me djath. Po. I kalojmë një spërkatje të mirë, ju mund të
Unë ta konsumoni që, unë ta konsumoni në fur. Imaginoj shien që do të ketë. Ka një super shie, ka një super shie. A ju pëlqeu apo jo Furgesa, nëse kemi dikë një nga avisat që ka telefonuar në linje, e pranojmë që të marim versionin e saj të kësaj recete. Kemi gatuar tre të tilla sot. E nisëm me buranin, të cilën e vendosëm në fur, është pjekur apo ti hedhim një sy? Po, ti hedhim një sy. Mbase janë tretur domatet, janë pjekur edhe specat, e nisëm për në tigan, po e vendosëm në fur për të pjekur. Kemi kaluar më pas tek specat me domate dhe me djath, nga lëngjet e domateve, edhe nga shije që kanë marrë produkte nga njëra tjetra, është një recetë fantastike për drekën tuaj. Sot, kemi shtuar edhe kremviçe pule në fund fare nga fiksi, kemi ka urdisur bashkë me specat edhe me domatet, i shtruam në shtrat salce dhe kaluam tek Furgesa me djath. Nëse do të donin anvisat për recetën e parë, unë do t'ja u lexoj. Recetën e parë të buranis verore, buranis me speca, me oriz, ja, tek është, speca jeshil, 2 speca të kuq, 1 filxhan kafeje oriz, 2 qep, 3 domate, një lugë gjelle salc, krip, piper, i zi. Këtë recet ne vendosëm në fur, por sigurisht që në tigan mund të gatuani akoma dhe më shpejt, do t'i ka urdisni me radh gjitha produktet, shtoni orizin, salcën, domatet dhe pak ujë për t'u zirë. Ne vendosëm të gjitha në një tigan, në një tepsi të thellë qelqi, duke i marinuar me krip, piper, të zi, e vendosëm për të zjerë, ka që mbaruam. Tani, ne do të shkëputemi nga guzhina jonë, duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj dhe për telefonatat, vazhdoni të na ndiqni deri në fund të programit, kemi një bisedë tepër interesante me Elvira Athanas, të lumshin duar. Faleminderit. Që i pas pak vim të degustojmë. Do të jashtosh edhe vezën? Po, patjetër, dhe është, por